Me reduktimet e gjata e të shpeshta gjatë ditës, qytetarët po përballen tash e disa ditë. E për këtë, Partia Socialdemokrate ka ngritur dyshimet se rënja e bloqeve A3 dhe A5 në KEK janë të qëllimshme. Kryetari i kësaj partie, Dardan Mulliçaj, ka akuzuar KEDS-in se po e shet energjinë në vendet e tjera. KEDS-i është duke shitur energji në vendet e tjera. Kërkoj me njëherë të deklarohet se cila sasi e shitur është, me çfarë çmime dhe në cilat orë dhe në cilat vende. Sipas asaj që ne kemi informuar, gjatë orëve të natës, pra u flas pas mesnatës, në bllokun A, dikon 85 deri 95 megawatt janë duke u prodhuar më shumë se sa ka nevojë në Kosovë. Mulliçaj ka thënë se KEK-u ka vendosur t'i dërgojë në pushim të detyrueshëm 10 inxhinierët kryesorë të prodhimit. Ai ka ftuar organet kompetente ta hetojnë rastin. Në bazë të asaj që ne kemi informat, është letë e vërtetueshme nëse do të ketë hetime. Kjo i bie që ka pasë synim KEC-i në bashkëpunim edhe me qeveri dhe me menaxhmentin e ri të KEK-ut, të dëmtoj reputacionin e kompanisë publike KEK, vetëm të thotë që mungesa energjisë elektrike në Kosovë është shkaktuar nga mungesa e prodhimit dhe problemeve me KEK. Ndërkaq akuzave ndaj kompanisë së shpërndarjes së energjisë KEC janë përgjigjur këta të fundit. KEC ka thënë se zyra ligjore i këtij institucioni është duke u marrë me pretendimet e Mulliçajt dhe se për këto do të përballet në organet e drejtësisë. Edhe Korporata Energjetike e Kosovës ka reaguar pas deklaratave të kreut të PSD-s, duke thënë se pretendimet e tij janë shpifje dhe kanë qëllim dëmtimin e